bërë? Orë, policë. Trap. Shqyqyrë zote që hoqja do robë dhe policit, se në mëlqia më kështë morë në gjyrë blu. Migu me në fare. Që thunë ju, para ca ditësh, ishë në komisariatu me cufin i policë. E por rrishim në dhe. Në dhe shefi të shimi e dy qenë, e thotë. Me që është smuna i mësu si qenë dhe thotë. Ma një cik të qenë dhe mësmunonë me i mësu në i lafe. Po mërë daj, thë shumë. Mi po ishë njësoj këshu. Tha Sufi, dhe, bojnë i shenjë ti këti tatit, për i bëdhe unë i shenjë ti timit, i thashun, a ta mullin vesh ku shë shenjë i onë, mrelu tha, shko ke cepi palatit atje, thash, bëja shenjë e hajde. Higu, për të laj, erdi, i kishte prej veshin. Pa mirëmër, ka që ga mori, e, i thash, pse më tha mu? Pa e në unë veshin i kom prej mërë buri dhe, u thashun. Do bëj shenjë tjetër, tha, higu, për të laj, erdi, prap, i kishte prej veshin tjetër. Ore, ti thash, më shef mu, qa bëj unë, qeftase? Se më hoqe menin, hikar bojnë i shenjë, bu të la. Hik të cufi vite nga i shenjë njësoj si mu. Hik të cufi vite i shenjë njësoj si mu. E bom shenjë në shkret të rritë me i kam këshu. Që i mashin kamën. I moment në e të këshu dhe i thash, o da e pëse se bëjmë nërëshin e thash, ti merë këtë ziu, nuk po morë këtë bardhin. Nese mom. Ja lash qenin cufit dhe hypat e dhoma izolimit, thash, po luj që i kësula mëllëci, vetër. Tu në mru dhejnë 5.000, unë mbi radio. Eni, eni voki, aji voki, aji voki, eni. Ale, thash, ishte quni, hajde babë në shkollë, nëse po më përjashtojnë. Kush po të përjashtojnë ty mërë, thash, po më përjashtojnë, ta më kam bytë më katra, dunë me me qka shkolla mërë babë, thash, shpet. I tu shlu daj nga komisariati. Mi pës disha qa shkollë kom quni. U di unë ku e galon mozë, mo, nese. Mas shumë e shumë për i peci shua rritat e shkolla qunit. Hynë aty në këshillë pedagogjik, edhe takova qika zysh në letërsis. O, grujthesh, hadi se kom. Qa hal i keti, grujthesh, ha? Hal e plotta, nuk unë arrisin rogat. Or, trapi, thesh, nuk po të pysë për hal e tuje, po të pysë për qunin tim. A, thapse ti e baba, po pra i thash unë. Shikota, ishim klasa, ne pa bëjshme hartim. Unë i dhashta tem, tha, përshkruni dit në eskursionit. Po, i thash unë, të gjithë shkrujtër nga 3-4 faqe, tha, ky harrom i jotë kishe shkrujt, rashi i eskursioni su bo. Po, i thash, a në u dhe i vuna 4. Në fali se kom, tash, kur u bo dita eskursionit, dit marte që, tha. A rashi i thash, ratha, atëherë qa dreshin ke, i thash, qa eskursioni kërkoti? Mi i gumena, po, më e keqi kështë qenë kjo zysha historisë. Kishte hyn klas me nerva, kështu dhe kështë thonë, kush e vrau Hason Prishtinën? Ti kështë thonë qënë i tim, përgjigju! Jo, me zysh për zotin se kom vrau unë i bilogi. Përgjigju mërë debit për tem, kush e vrau? Për kokë babit tha se kom vrau unë dha. Kjo debilja kujtote se me që unë kom pistolet në shpiku ka shku ka vra Hason Prishtinën. E kapa që unë im qeftas në i thash, hajde këtu ke baba thash. Thuja babës thash, ti e ke vra Hason Prishtinën? Qafsha ty, batha se kom bo u, tha. Po mirë, thash, ke dyshime? Po më thëmë, mund tjetë tu të shkolla jonë. Regu. Zysha, më fali sekundi, thash. I zbrit, poshti ti kem rrasi dërë drynë asaj derës kryesore. Thash, o, gjemë kush ka vra Hason Prishtinën këtu, thash. O, nuk del njeri ka shkolla. Latë kom bi radio, mu shefi. Ha mërë, tha, ku je, tha? Jom të shkolla qunin tash, po jom duke kërku i kriminet që pas ka vra Hason Prishtinën. Mos mërë bure dhe o tha. Shiko tha, ta bëjmë operacion. Më regulli thashun, do t'i vejmë emër operacionit, ta do a qymë kukla. Po, i thashun, ti do jesh koka operacionit. Do me thonë thashun, jam koka kuklës. Më regulli e tha, atyri tha, të koka kuklës. 4 dit, e 4 neti i kom bo zbor shkollës. Qita shkop në gomës, e presor diturin atyre, e presor fiskulture, e vëm. Tregone mërë qenë kush ka vra Hason Prishtinën, thashtë që unë i moshin nërshë, më djallë polici. Pak trap, po ha, do shtyje, thashtë. Qa boni mërë këshu? 4 dit e 4 net, për jë themi i kom majtë në ajer. Do ti që se gjetëm? Se gjetëm mërë kush e ka vra Hason Prishtinën, e në të shi e kina që dusin këne nga Ministria Rendit e kanë arkivu këta. Dokumentet i kanë kalu hetuesis. Pa e kërkojnë gjithanere, pas pa e gjemë. Ta shi edhe i pyti, e kom për... O si që e ka lali, edhe. Daje, di gjoti ku që ka vra Hason Prishtinën? Shiko, e, me e unë i qik ma atë se kom për të mbyllë derë në portokallis, keni për të njerë të mrejnë. Bo e zesha për jo. Tu jam unë, daje.